Hiç bo men nuk e kam. Kanjëherë, ma mirë është mos me ditë çka mund me na konë. Kësaj here, shtu mirë o bac. Po, qësaj here po, po tash, ata qena nuk e lonë me qekaq. A thu, kush na lajmëron milici që kem armë? Edhe po thu, kush a? Kësajde në katun, shumë bashkëpunojnë me ta. Serbia gjithkun i ka pagu shpijunat, e këtu te na i ka pa pare. Që besa, topi nuk e lu. Ismet. Fol bac. Deri qetash, jemi konë pak ma shlirë. Prej sot, duhet me ballafaqu me gjithçka. Po armiku udhën e ka mësu, e zoti e di kur na mësyn prap. Veç kësaj here Agimi na ka pshtu, që erdh e mur pushkën ma herët. Duhet me fol me familje, edhe duhet me ju thonë, edhe nëse vin prap milicia, mos me u tut. E ta shohin edhe ata se familja jonë nuk ja ka tutën Serbisë. Serbia e di mirë që familjen tonë e ka pas gjithmonë kundërshtare. Babgjyshi, baba, na, edhe fëmija jonë kanë me kundërshtu Serbinë deri në liri. Qashtu duhet. Dikush duhet m'i nalë këta qena. Po, bac, edhe kem me i nalë me emën të Zotit. Edhe një po ta thom. Prap kanë me unu. E me na nxonë kur të jem pa pregadit. Kem me i rras punë. Veç sa t'ja nisim. Çka do që të bojmë? Duhet me kqyrë, mos me rreziku kajshinë e as katunin, se familja jonë nuk ka kthim mo. Na duhet me dalë përballë të gjitha furtunave që na vijnë përpara. Nuk kam çka i shtoj mo kësaj çka je ka thu.